Që sa kohë je në gurbet, kallzo? Që 42 vjet. Tregom qysh ke këto 42 vjet që ja fole gurbetit, o vlla. Valla nuk zeza më. Këto flokët e bardha s'm kanë dalë pi të mirave këto. Këto kanë dalë pi gurbetit, pi mërzijës. Najnë s'ka shansë me pas je kanë në gurbet. Najnë, najnë. Aty i kim tënat mirat të shoke. Kemi bo pasoni, kemi bo tënat, aty i kim shpijat. Kerrin e ki Mercedes? Mercedes i ban 45.000 euro i ban. Ble me pare apo qysh? Me pare, në bare. Kesh. Qysh nderuar. Mirë, faleminderit. Elhamdulillah. Po, mirë, mirë. Gurbetçar? Po, si krejt, ha, po i Ferizajt, i lemi rritën. Që sa kohë je në gurbet, kallzo? Që 42 vjet. 42 vjet ja fale gurbetit, ha? Ja, vash shumë me kokë? Shumë. Unë s'jam dalë, po baba ka dalë. Baba ka dalë edhe atje, tash jemi adaptu në atje. Ju mori juve me vete masanena? Po, na tana na mur me neve atje, po apet trostem na këtë vendin tonë se harroj. Se harroj. Na ngrej neve këtu. Po tregom qysh ke këto 42 vjet që ja fole gurbetit, o vlla. Valla, nuk zeza, më thonë. Pse zeza? Zeza, qëre, këto flokët e bardha s'm kanë dalë pi të mirave këto. Këto kanë dalë pi gurbetit, pi mërzijës. Atje, ki Gjerman, tonë nuk ki bash ashtu. Këtë janë damas, anek ne. Këtë damas? Damas, këtë. Tregom? Shumë pak. Tregom cila është heka ma e madhe në që të kanë njek në gurbet. Shka tha? Hekat ma të mëdha që ki pas në gurbet. Cilat janë? Najnë, s'ka shansë me pas je kanë në gurbet. Najnë, najnë. Aty i kim tënat mira të shokit. A ma mirë atje a këtu, vlla? Qërë, për jetë. Mirë është atje. Këtu edhe këtu nuk është keq. Edhe këtu është mirë, ama atje është... Cilat janë të mirat e gurbetit, kallzo? Mirat e gurbetit. Parë janë një, shpia dy, dalnja tri, diskotekat katër, qëto janë të mirat e gurbetit. E të këqijat, kallzomi? E të këqijat, çka me të kallzu? Të këqijat mërzia, veç mërzia, kurgja tjetër. Po çka të merr malli mas shumti kur je atje? Kur jam atje këtu, për çka po menon? Përgjithësi, për ka të merr malli kur je atje? Ose për çka? Me thonë drejtën, unë atje i kam kejt, këtu malli s'o merr se i kam atje kejta, më kupton. Kur menon m'u kthy në Kosovë, kismet? Në Kosovë, si të dal në penzion, e kam nijet me ardhë një. E para pensionit s'po ta merr menja? Najnë, po se do të me posti, unë diçka të ardhme, ka me marrë, ka mu majtë këto. Për 42 vjet, a ke mujtë vlla me bo hiq pasuni ose me... Elhamdulillah mirë, kemi bo pasuni, kemi bo tanat, atje kem shpijat, një djali jem e ka firmën e vet, tjetri është punon me një dogaj të madhe, teknik të bardhë, është shef. Kanë kry shkollët të mëdha atje, fëmijat tonë atje kanë kry, kanë mrri atje mirë. Milionin e pasket kap? Jo, halo, jo, halo, halo, halo. Tregom, sa të vyn kohë atje me kap milionin, o vlla. O, shok jam, shok jam, qëre, milionin e kap njeri nëse janë 4 rroga, 5 rroga, apo më kupton, më konë bashka rrogat, po, a kështu s'ki shans me një rrogë, nuk ki shans me bo ti milion në Gjermani, s'ki shans, një rrogë është e vetmja që... E këto kerre ka 50-60 mijë euro që i blejnë atje? Që vinë me kerre të mira në Kosovë. Qysh bëhen ato kerre, vlla? Atë ka dhejnë diçka ti, që... Ha da hajde, inshallah. Po do më na kallzu diçka një gurbetçar. Kerrin e ki Mercedes. Sa të bën Mercedesit? Mercedes i bën 45.000 euro i bën. Ble me pare apo qysh? Me pare, në bare kam ble. Me pare cash? Cash. 45.000 euro. 45.000 euro. A të them të kur edhe 45.000 euro për kerr? Ju, unë jam i knaqt. Unë jam i knaqt me kerrin që kam. Jam i knaqt. Ta ma puna mos më knaq, 45.000 euro kerr, mos më knaq. Unë jam i knaqt me kerrin që A që me lezinga, a blejnë shumë vlla kerr? Qysh? Me lezinga, marrin kerr shumë. Ka valla, shumë që marrin. Ka shumë që marrin. Ti i ke ble vet? Unë e kam ble, pa, me cash, këtë në cash e kam ble. Mund me marrë edhe me kredia, sen, po nuk është interesant. Me i në kredia pa lidhje, tu i pas paret cash. Pse me i në kredi? Nuk është nevojë. Tha se jam milioner, më zit kërë 45.000 euro cash. Qysh vlla se milioner? Ja, ne... A djem dhe i ki milioner, a sigur? Valla e qërë shë vëta, ma shokit, nuk ba më livdu, se qërë livdimi s'është i mirë. Ato shka e ka dhonë Zoti, Zoti shka e ka dhonë, ato ki me pas. Normal, edhe s'ki donë, shka se s'ka ta ka shkru Zoti, më s'me pas, nuk mundës me pas, po ti me pas krah me fitër, s'mundës me pas. Zoti t'rujt, ta dha shnetën e për të mirë, vjen mirë shumë që të pashë të takova. Kale mirë, respekte, për të mirë. Sa po ka çika të hajrin ditë sotit? Valla e krejt pak. Po ti nale veç këqyrin kafe me cigare nëpër dur nëpër. Janë tranu bre pak bile qëtu këtuit a bedes po prekin tu hiq. S'mo njeri me tu as kështu normal me fol. I kanë rrit standardet m'duket. Janë çu pak pesh. Se këtu t'reja tash a bede po lazdrohen koxha. Me dashni që i ki punë vlla? Mirë bre mirë. Mirë, a i dashuruar? Po ecin, jo alo. Alo, pse më vlla djali i mirë po. Po deri t'vjen kysmeti. Deri t'vjen kysmeti. Po presim. Sa po ka çika të hajrin ditë sotit? Valla e krejt pak. Pse pak kanë met? Po ti nale veç këqyrin kafe me cigare nëpër dur nëpër. Qa ka gajle nëse një femën e pi një cigare? Ose po, pin cigare? Mu s'më pëlqen për vete, a bede. Gjithkush i ka ato të veta. Tjetër kallzëm, çka ka ndodhë që, ose çka i ka pru femnat në këtë nivel që sot s'po ka të hajrit ose të shpisë? Po e... Janë tranu bre pak me thonë qështu. Qysh janë tranu, në çfarë forme? Bile qëtu të këtuit a bede s'po prekin tu hiq. Këto... S'mo njeri me tu as kështu normal me fol. Pse? Se lemo. Pse? Se këto në Kosovë, bre, s'e di. E tregom... I kanë rritë standardet më duket. Qysh, në çfarë forme i kanë rritë standardet? Po e, s'e di, janë çu pak pesh. Janë çu pesh. E shqiptarët atje në gurbet qysh janë kallzëm pra. Pasi i vet atje. Atje mund me shku, a bede fol, me to si njeri, a bede. Ta kthen, jo, a bede, për shembull, mos me, me t'injoru e sana, a bede. A ka pas rast që tu ke dasht me fol një femnës, po të ka injoru? A ka pas Po, rast? ka pas raste. Ka pas raste. Po, po, s'di, s'ja vlen mu merr ma mirë hiq. Me këto të këtu Me hiq? këqyr punë, po, me këqyr punën tonë ma mirë. Ma s'miri, a? Qa kishe pas qef me thonë çikave në këto momente, që jetojnë në Kosovë? Po, e, delni knaqnu, shijoni pushimin, ma shumë sen. Ma shumë sen. Tregom, të kajt ke qef me pasu se qysh të më konë një femën, që një femën e tipit tënd. Po, me ka e shpis, a bede, e hajrit, e shpis. Mos me dal fort, a bede. Se këto t'reja tash a bede po lazdrohen, koxha. Qa po lazdrohen mas shumti? O, jetën bo shumë pyetje. Çka po la, çka po lazdrohen mas shumti? Unë kam unë gazetar jam. Po i po lazdrohen bre, a bede, po rrin shumë udhë sana, a bede, na për, ja, Cili është rasti? Klube, na për a bede. A s'duhet një femër me shku në klub? Çfarë? Pse s'duhet me shku një femër në klub? Qysh është jeta në klub? Po ta bëjnë ty një pyetje. Jeta në klub është thjesht në në vend ku ka alkohol për mu, edhe njeri e hup veten është degenerim. Qashtu mendoj edhe. I njëjtit mendim jam. Po. Për shembull, s'kishe pas qejf femra jote me shku në klub, diskotekë? Shka njeri ato pen, s'e di as çka bën, a be di, degenerim bre. S'di çka thot njeri. Çfarë çikave sipas teje janë ato që shkojnë në diskotekë? Qysh edhe janë? Çfarë çikave janë ato sipas teje që po shkojnë në diskotekë? Çfarë janë? Sipas teje. Po e, e dojnë që jetën e klubit, a be di. Tash gjithkush për veti. Po janë të rritë a be di, bojnë jetën qysh dojnë vetë. Qysh kanë qejf? Njëjtë qashtu. T'rujt Zoti ta dhash natën. Faleminderit shumë për teje. Qysh është jeta në Zvicër? Ma mirë në Kosovë është. Asnjëherë nuk të ka shku në mendje me u kthy përfundimisht në vendin tënd? Jo, jo asnjëherë, po çdo natë, se çdo ditë, po kurrë s'ke mujt me ardhë. Gjithmonë e shoh fundin.